A mundesh me nalë në sekund e, 6? 6? Po, jo, unë ta bëj start. E dyta dhe e treta. E, përshëndetje, qysh jeni? A, Rashi që goxha larg, a? Ja, më rënë e pi 5. Për ti pi 5, a ti ma afër, në pi Prishtinës. Rrugat poshtë të, sa shak. Ja, ma ti ki di që vjen sot ke vini, që sha, e mro rruga, në je brend saj. Në je ca po më thot mro rruga. Dëgjo, është një lojë kjo, a mundesh me nalë në sekund e, 6? 6? Po, jo, unë ta bëj start. E dyta dhe e treta. Unë ta bëj start, ti ma 6 sekundë, sa duhesh me ja qëllu me thonë stop Kevin. 3, 2, 1, Stop. 1, 8, 3, edhe një herë, qysh stop? Ku tani, dhe që tu 6, a që Shtu, shtu, 6 sekunda, 6 sekunda, 3, 2, 1, 6, stop. 4, s'ka derë, o, për një kohë, për një me gishta, aty. Që një 15 me 5, 15 me 15 nga Kastrati, faleminderit shumë, vazhdo me lujt, me 30 korrek kena mu kënaqë tu fitu sene. Jo, sone jo.